me zotrinë me mbroma, mirë se erdhët, që do e gjatë në studio, për presidentin Bamir topi, kreon e frimë sërri demokratike, me mbroma, mirë se erdhët. Sonte, do respektoj protokollin dhe do të rrasë president, pak pasi e, tashma e keni këtë titull. Jum ju ju falenderoj përftesën dhe e kam ju kuptimin mund të më thrit një si doni. E ju mungon kohë e të president? Ja, absolutisht. Unë konsumoj jetën prezente. Natyrisht të... jetoj uh, edhe me kujtimet më të mjerës kaluarës, por uh, gjithmonë shikoj për para. Më leonit tani së me të kaluarën, oh. kam gjetur një foto, dhe oh. përse përse internetin e kam mundësuar këto dhe teknologjia, oh. të viteve të shkuara kur fotoja e është bardezin, fakt. Mund të oh. të ndishtin dhe në ekranë në këto momente, jeni ju me zonjën Topalli dhe uh, deputetin e Partisë Demokratike Paldaj, që njështë deputetin. Oh. Uh, të dy në atë konë, nën kërëtarë të Partisë Demokratike, ndishtin foto në ekranë, ajo është fotoja, Ju kujtohet koha, momenti, kur është marë? Ja, nuk jam unë atje. Nuk jeni ju atje? Ja. Êshtë thënë në internet që ishit ju, zonja A kere, të pali? Keni kriterin e zvërtetës tu. Ake, oke, okay, nuk është fotojnë juaj. Me, në memorin time, s'pari erë, fizionomin time nuk e nga të rojë dhe dyta... <laughs> ai, nuk është fotojnë duaj. A i gjupë është gjupë bodyguardi, nuk Dekor, është gjupë presidenti. Dako, me gjithë në zonja të pali, jemi, jemi të sigur që ajo është zonja të pali. Kam ko që se shofë të fëtyrë. Ajo është kryetarja e parlamentit aktualisht dhe në nëm kryetarja e partiz demokratike. Në rrasë se juve e thoni që është unë ju besoj. Por letë me dhe mi pak të ekzonja të pale, që fa pa e ju je për kryetarja e parlamentit, ishë bashkëpuntorja juaj në, në, në partiz demokratike, në cilësin e në nëm kryetarja? Ju e njësët drejt për drejt me kryetarën e parlamentit. Aty është duat të ndaj nga konsideratat personale, sepse nuk është natyrën time që të merë me konsideratat personale, a i më shumë me njerëz me cilët fati politik ka dashur që të jemi bashkëpuntor. Por, si kuretar parlamenti, natyrisht mund të them që është totalisht jashtë misionit saj, jashtë dhe tyrës saj, ma dje me implikime shumë të forta Cilat, uh, të cilat e akuzoni zonit Topalli si mos përmbushse e detyrës kushtetuse në krye të institucionit më përfajsus të, të popullit shqiptar, si kur është parlamentit shqiptar. Te, A institucion... Jo, ju për që parën e akuzoni? Për te implikimeve, ju për që parën e akuzoni zonit Topalli? Tyrisht për munges të realizimit të dëtyrës funksionali që ka kryetari i parlamentit. Jo është moderator, është i zgjedhur për të realizuar procedurat parlamentare, për të mos fyër asë kënd të pari për të respektuar opozitën, për të respektuar të gjitha ta që kanë votuar deputet të opozitës, pra duke mos respektuar deputet të opozitës dhe në raste të caktuar specifike dhe deputetet e grupit mazhorancës, gjërat ka një publike, falë Edhe mundësi si e për media sot, më thejmë që shkëtu, fillon dhe komprometohet misioni i krye parlamentarit. Zotit Topi, armisia ju e me zonjën Topalli, ka filluar në vitin 2007, apo është ma e hershme? Ja, jo, nuk e trajtojnë në sensin në armisis. Unë nuk kam absolutisht ashtë një loj sensi armisorë mas këndë. Nuk e ditë tjertë nëse e kanë këshu apo jo. Unë jam këtu për të dhënë disa vlerësime të mija, diku i apë në mënyrë si përfajsore, diku i apë në mënyrë analitike, për personin fjalë do të preferoje që të të mbyllim në sensin si përfajsor, sepse nuk meriton më shumë. Dekord, gjithë dhëmë lejonit mbetim dhe pak në shkodër në këtë radhë, që pa. është bastioni, zonjën Sopalli, apo nuk është, si pasjush. pas jush. Pas ju ndodhën disa incidente. Shkodra nuk duhet fyhet në këtë mënyrë, Kodrë është bastion i një kulture tradicionale qytetare që vjen nga kotë lashta. Ju e dini fare mirë që Shkodra ka pasur jo vetëm një jetë urbane të spikatur, por Shkodra ju e dini që ka qenë djep i kulturës qytetare, ma dje ka pasur dhe pazarin më të matë Balkanit në atë kohë. Unë në studion time të punës, ras fotografive të dashura të qytetit tim, të atyre fotografive të bardezi që u i përmëndët, kam edhe një fotografi të marubit, ku duket buna me disa një e trektare dhe bëtë fjalë për fotografi të fillim shekullit uh, 20, që do thotë rrët viteve 1920. Dhe përfëtironi, se që regresi ka bërë ajo zonë a i qytetë me ta është politikan reformator, kur në basë një viteve, buna nga një mundësi shumë e madhe, që nga e ka dhënë natyra, e një mundësi shumë e madhe për të realizuar dhe të rekti, është këthyre një burim fatkesish për banorët e zona e përreth. Pra në rrasë do kishte një moment për të reflektuar, kërë reflektim të bëdë vindë nga politikanët. Fatë të lëmë këtë pjesën e komendit me zërinë të pali, se përsi përfajsore të flasim për të... Jo, e... unë ju referova shkodrës. Po, faktu, dhe unë do mendoj pak, që duhet akufizohet të lëmë të... Duhet dalem pak në shkodrë me aktivitetin të i këndë drita disa herë, media raportoi, ishte e raportoj, i shte e qëllimshme, limshme, gjua juaj, juaj u ju bëdhe pak me ashpër, e quajtë të... Përveç u morët pak me zërinë të pali, e quajtë dhe kërëministin Birisha Stalinist. Kur e zbuluat që ishte Kjo pytje që ju bënë e tani është konsumor disa herë gjatë saj periode, kur Unë e kam përsaktuar në këtë mënyrë, naturisht në kontekstin e deklaratave që kam përë. Dhe unë nuk besoj që njëri ju fiksohet me një emërtim të tilë për të gjithë kohën. Sigurisht ka pasu një metamorfoz të dukshme edhe të personit në fjalë, dhe njëri ju nuk mund të pa ndje shumë edhe në mardhënjet e karakterit personal. Por gjithsesi, mardhonit që predominojnë, ato që prevalojnë, kur dy individi janë në karike të larta të shtetit, nuk janë mardhonit personale, janë mardhonit institucionale, ato që janë shumë të rëndësishme për të përsaktuar e curin, jo vetëm të institucioneve, por edhe të jetës në shogjerit. Por, jemi njerës, nuk mund të shmangemi edhe nga konsideratët personale, emocionet personale, dhe naturisht që kur uh, vjen momenti për të debatua rreth qështive të rëndësishme që lidhen edhe me profilin politik, por edhe me të kallurën, pa tjetër se cila pal edhe në loj ato argumente që ka. Dhe naturisht mua argumentet më shkojnë në ditë të larkë të viteve gjashëdhjetë, Atere kur kërëministri aktual u fut në partinë e punës, pastaj partijet demokratike erdi si një front i gjërë, një front mjaftë të erogjen, e kam thonë dhe erë aty kishte ish komunist, kishte të persekutuar politikë që dilin nga burgjet komuniste, kishte pronarë që kërkonin pronat, kishte njërës që kërkonin të legalizoshin pronat. Pra, duke që një sistem frontal, do të thoja, për të ndryshuar pikërish atë regjim të cilin besoj e kanë dashur shumisa e shqiptarëve, naturisht do të gjeje profilin nga më të ndryshmet, dhe pasaj duke hecur, duke hecur, naturisht demokracia funksionon, duhet të përgredoj, por për fatë keq në moment së këtuar, kur ti bon analizën e profile politike, të shkon mëndja tek korrigjina. Dhe besoj kjo është korrigjina që është e pak kontestushme. E thamë dhe në fakt e ndaj me ju që jemi në fushat e elektorale, sot është në fakt dita e parë, zyrtare parë që se i kemi njësur shumë muaj më herët, dhe lëshojmë dhe artilerit e rënda. Po, më leone që të mbetën pak të shkodra, ka qene qëllim shme e me ndoni? Ajo, i kje dritave? Atëhere, unë mora një informacion. Mm -hmm. Sigurisht informacioni vinte në mëndër shumë naturalen nga banorët për rreth, mileniumit. Mm -hmm. Kine masë, Dhe pa ditur që unë jam në Kineva për të realizuar këta aktivitet, kishin shprejur habin me njëritetin që farë ka ndodhur, që në kanë hikur dritat, sepse është një zonë preferenciale Zekonisht e qytetit nuk që nuk iknin. Dhe pas taj rasish kanë marrë vesh që unë kam qenë aty. Pra kanë hikur 4 herë, 5 herë, mos gaboj, dhe vetëm gjatë fjallistime kanë hikur 2 herë. Unë mendoj që të trajtosh në këtë njërë sot në vitën 2013 me ka që meskinitet këto mardënje të karakterit politikë më duket që i ulin shumë vlerat nëse kanë vlerat. Uh -huh. uh, me qënësejimit e kartilerit, kam kërkuar bashkë me stafin e emisionit të gjeja deklarantat të kërëministrit Berisha për ju kote fundit, por është shumë e vështjerë. E fundit, në fakt, daton në 15 shkurt, kur kërë ministri është prehur për ju, në lidhje me disa lejë ndërtimi që ju keni marë nga sotirama. Ta ndjekim pak së dhe doja komentin të uaj. Shpërbleshin dhe korruptoheshin, zyrtar të lartë për fshi e shtetit, që shqiti ka rikën për tre lejë ndërtimi pas kësaj deklarante të nesëmë, keni thënë se do të ahidhë një në gjyqë, do t'i i kërkonit të provon të këta akuzë, zëti Berisha, e keni bërë? Keni bërë kallëzim për këta akuzë? Ska provur, nuk është ndirë më. Nuk është ndirë më. Dhe une rikonfirmoj, atë që kam thonë, që nuk kam pasur në mënyrë në më absolute as njëherë lidhje me këto le dhe ndërtimit, bile mund të argumentoj sot shtëpje ime e vjetër që është ndërtuar uh, në filim të shekullit një zetë që ndronë uh, ndoshta nga të pakta të shpi të vjetra në qendër tiranës, sepse për shkak të hakmarive politike, ajo zonë uh, konsiderohet si zonë e gjelbërt, përftëron që shëndodhë në Shqipëri. Pra, e kundërta e atyre që thotë kërëministri, egziston për atë zonë atje, ndërsa pjesë tjetër nuk ka fare lidhje me zonën administrative të bashkisë Tiranës, sepse unë jam në një zonë që i takon në komunës e dajtit. Kështu që, lëtëm që sotë i nuk ju ka blerë. Kështu që, po shë nuk bëhat fjalë, shiko, unë mendoj që këto deklarata nuk bëjnë gjë tjetër, vetëm të rëgojnë një profil në disperacion të plotë, si kurse e ka të rëguar sidomos gjatë vitet fundit kërvinisti aktual. E gjithatë pas, i kjesi lësijis në një pril nga koalicioni me majorancën aktuale, Zoti Berisha nuk ju ka përmëndur. Më madje, mediat kanë raportuar në nëzë nga burimet të sigur ta se ka një udhëzim të heshtur në kërësin e partijës demokratike që ju të mos sulmoheni të pak të nderi në njësit e reqeshorë. Pse me ndoni se ndodhë kjo uh, heshtje nga Silia Blu? është një dëshirë për të mos ju faktorizuar në këtë fushan, pra duke mos ju përmëndur dhe nuk ju faktorizuar, apo keni një marveshjet heshtur me berishën? Së pari ju mendoni që mund veprojnë pa urdhër në atë gazerm u shtarage, atërri është e sakë që thoni që dikush ka marrë një urdhër për ta trasmetuar në strukturat e asaj gazerm e politike, ndërsa pjesa tjetër se që me ndona ka qërka apo në subkoshienca të ti, kjo është gjëra më e largët që mi t'i shpigoni, si mund t'i ja, ja shpjegojmë dhe të rishikuesve, votuesve të mundë që më tuajt, që nuk u bëtë pjese e koalicionit të, të majorancës. Nuk u joshët nga ofertat? Pikërisht. Unë kam thonë, ndoshta këto gjëre që u thanë ilustrojnë edhe klimën e këtyre mardhonjeve. Ne kemi thonë qartë që jemi një parti e qendrës djath dhe qyshë në fillim, në momentet kur është kryuar frumarit demokratike, jemi deklaruar qartë, prerë, që nuk bëjmë koalicion me partjit e vjetra, dhe kemi motivuar, së jemi pse, e partjinës socialiste nuk mund bëjmë koalicion, sepse s'na lidha zjo, qoftë në sensin ideologjik, qoftë programor, ndërsa me partjinë në pushtet nuk mund bëjmë koalicion, sepse kemi ndarit të thellë përse mërket moralit politikë. A është e vërtet, prap janë spekulime mediatike, po do doja një përgjithi nga ju që diplomacitë rëndësishme në Tiranë një kanë kërkuar të mos bërë një aleancë me Zotin Berisha? Jo. Nuk jo. është e vërtet. Naturisht në kemi komunikime, por uh, koshjenca jonë politike është e tilë që të gjitha vendimarit i kemi autonomi. Ka shumë? Kuriositet sërisht, ka dhe spekulime, por ka dhe krahasime. Mendohet se e po përhy në këto zgjedi një situatë të njashme me të majtë në 2005-ën. A do tjetë frima e re demokratike një lësëi e 2005-ës për të djaftën? Frima e re demokratike është frima e re demokratike është fërë dhe nuk mund të jetë e krasush me mas një forës tjetër politike. A që më shumë ato të krau të majtë apo të retrospektivës. Nuk, nuk gjeni vëndë për krahasim? Jo, këte krasim gjithmonë e gjenë për të bërë media, njërës që vinë për studio, që kërkojnë të interpretojnë, të bëjnë gjashmëri, të bëjnë analogizm. Por unë besoj qoftë në strukturën politike, qoftë në karakterin politik, qoftë në profilin politik, frimare demokratike është një forcë jashtë zakonisht me karakter. Si jetës, zotitopi, amendoni se frimare demokratike është një rezik për 23 qëshorin për të djathën? e kam në fjallën për përqajnë e votës. Për ju me ndone që ne jemi futur në terenit politik për të marrë në konsideratë të rëzikun e tjerve. Për kundra zi, ne jemi në zje dhe njështet të jëshorit për të rikonsideruar të djastë. Një të djathë që për fat keq sot nuk e gjistonë. Pra, e djatha ka nevoj të rikonsiderohet, të rivlerësohet, të shkoj pikërish në ato vlera të cilat tashmë janë harruar nga pushteti dhe këto nuk janë thjesht pjesë e retorikës politike, por janë gjëra konkrete, përfjëroni që mandati i dytë filloi me një mazhorans problematike dhe po e përfundon me disa deputet të kraut tjetër opozitarë, pra me deputet socialistë dhe aqë më keqë në zjedë 2013-ës janë shtuar njerëzit që vinë nga nomenklatura majtë, zbët fjalë më për të marrë në konsiderat vlerat e demokracisë në bicilat që e ngritu e jo parti, dhe aqë më shumë që në gjirin e kësaj partije ka njerëz problematik të smajtës që ne kemi qenë vazhjimisht në debate substanciale parimore. Do ju pyës, do ju pyos, e, e kuptoj për që farë keni fjallën, po kam pyët e të tjera dhe ju premtoj që do së lasin për FRD-në programin, po me njëherë, pasit përfundoj dhe këto pyët për, për FRD-në dhe pozicionin e saj në të garë para elektoralit të zjedhjet e njështë të tre qërëshorit, ku dalon oferta politike e frumës rejë demokratike në, në këhasim me partit e tjera që janë shkuputur dhe më parë nga partia demokratike? A mos do keni dhe ju fundin e partive të njashme që kanë bërë skizëm nga partia demokratike dhe janë këthyër ku nuk e ja kanë dalë do të mbanë vetëm. Së pari ju korrigjoj që frimare demokratike nuk ka dalë nga partia demokratike. Pra nuk ka qenë pjesë asaj strukture që është në momentin kërë është ideuar dhe kërë ka lindur. Po ju jeni, keni qenë pjesë e partijës demokratike? Naturisht të gjithë kemi qenë pjesë në një etap të jetës diku. Kjo nuk dhe thotë të gjithë të kenë të njëti motivacion kërë largohen, të strukturojnë bërshkajtë të njashmet, Unë po ju them që nuk ka asgjët në gjashme me gjithë shka që ju referoni. Sepse po të kishe gjërat në gjashme, unë do i them që gjitha dhe që janë lërguar nga partia demokratike, sot janë mikluar dhe janë pies e ati formacioni politik. Ndërsa ne kemi pasur një ofert publike dhe për shka këtë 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 karakteri të fort, ne kemi pranuar që të dalim të vetëm, duke i dhe dhënë fort si jetë një formacioni që do të rikonsiderojë, do të riformatojë të djathën e vërtet në Shqipëri. Kam pasur dy të premë më heret kërtajnë e Parti Socialiste në studio, në karikën kërjeni u ju, dhe kam pyetur për efektin e fërëdës në këto zjeve. Shkoni përgjigjën dhe doja komentin të uaj. Fenomeni Shukjë, i fërëdë i ba mirë topit, po? Që farë avantajë i ujë? Ajo është Partia Demokratike pa Saliu. Uh -huh. Do me thënë, pëdëja është Saliu pa partia Demokratike. Fërëdëja është Partia Demokratike pa Saliu. Po, kjo së është zjedhe është zjedhe atyre që janë akoma me iluzionin se ka në Shqipëri në i shansë për djathën. E djatha duhet rilindin në pozit. Për e dyja, është partia demokratike pa berishën, sot Zodhi Rama. Zodhi Rama, herën baseret, bët vërtet shumë interesant, por në rrasë se do të konsideronim problematikën që sot ka Shqipëria, shteti Shqiptar, institucionet, politika shqiptare dhe sidomos zgjedhjet të cilat janë futë në krizë ende pa filluar, një nga shkaktarët kërësor është dhe Zoti Rama. Pra, Berisha si kërëminisër, si kërëtarë i mazharancës, dhe Rama si kërëtarë i opozitës kërësore. Ma dje, kush më shumë se sa unë e ka provuar këtë, e kam tentuar vazhdimisht në konë kërisha president për të realizuar biseda, kontakte me distyre, ma dje, kanë ardhur dhe delegacione në mënyrë frekuente nga bashkimi Europian, nga shtetë e bashkuar të Amerikës, dhe, dhe nuk kanë arritur. Pra unë besoj, në rrasë se ka ardhur situata këtu, në këtë loj bipolarizmi, në një shëgjëri që nuk është e pregatitur për këtë loj bipolarizmi, ka ardhur për shka këtë këtëre dy individve, që dhe sot e kësaj dite kanë blokuar gjithë shka, zdo apsirë mediatike, janë duke bërë një fushatë paradoksale, të pa ndoshta të pa krasushme mas një fushat të zhvilluar për para, po të, të pa njashme mas një nga fushatet e vëndeve për rreth, pikër ishtë sepse janë dy individ në kriz. Janë dy individ në kriz. Unë nuk mendoj që politikani është i sukses shumë kur shko dhe mberë thjesht një, një karikë në parlament. Politikani mërë votat për të shkuar në parlament, sepse parlamenti është institucioni më përfajsusë, ku bëhë debati politik, administrojët jeta e shogjëris, bëhën ligje, ndërtojën dhe miratojën institucione, dhe më thoni qëfar kanë dodhur nga i akord, i cili është kontestuar fillimisht fort nga unë. Dhe është përmondur he historia e ndushin e të vitit 2008. Sot në kemi institucione totalisht në dorën e një individi, që e ka emri Sali Berisha, sot institucionet të Shqipëri zgjidhe me 71 vota, nuk ka institucionet që zgjidhe në mënyrë të kualifikuar, në mënyrë cilësore, edhe institucionet i Presidente Republikës sot zgjidhe me 71 vota. Dhe pa të thonë atërë, po këtheni në mentalitete balkanike, dy individ po luftojnë për pushtet absolut, dhe jam i bindur pa të thonë atë kohë që do të fitoj a i që është më i fort i sot, njëri do t'i marit gjitha, tjetëri do t'i humbit gjitha, Por naturisht ato që ja humë bërë më shumë dhe që vazhdojnë të humbin janë qëvetarës shqiptarë. sepse institucionet e shtetit nuk janë më për qëvetarët, por janë për pushtetin. Kjo është arsye e që ndahen janë institucionet politike, ku shtetuta i ka realizuar shumë mirë këto mardhoni, që nga institucion përfajsus politik, me votim të cilësuar, që përshvëzodhë një lë konsensusi midispalve, zgjidhe institucionet të tjera dhe në bashkëpunim Këtë institucione, zgjede institucionet të pavarurë. Këtë për kjo është problemi, më e bashkëpunimin. Naturisht kjo është, kjo është problemi. Atëhere dalim këtu, sepse për i këthemi këtyre personajë. Atëhere kanë shansë këto personajë që të krenonin me të kalurën e tyre? Atërisht para se të kërkojnë për zgjede 2013-ës, duhet të kenë kurajo civile të kërkojnë ndjesë, të bëjnë profilin e tyre dhe pasaj jenë kujdeshëm për të perifrazuar profilet e tjerëve. Kjo është problemi i madhë Shqipëri. Mm -hmm. Të dira ma tha në fund të sinkroni që i këshin vequar, që e, e djanshta mund të rilind vetëm në opozit. A i ka kapacitetet për e të përfajsoj rilindje në së djanshtës? Së pari, e djanshta nuk do t'i mërë të sinjalet nga një majtë, si zodi Rama. Do t'kisha ardhë fundi së djanshtës në rrasë se do t'i mërë orientime dhe programin e reformimit. Urdo? Po i bëni kompliment të programa, se shumë të majtë nuk e kanë bajtur dhe i tani, me këto zjedhe që këmë ka pasur. Nuk është, nuk është fa im, është defekti i mardhënjës që kanë vetë socializm distyre, problemi është që unë kam një parim, se cili duhet të shikoj profil në vetë politik, të mos hy të kampi tjetrit, në moment një do hy të kampi tjetrit, pasaj do të preci dhe kundu përgjigjen. Më duhet të shkojnë blokën e parë publicitar dhe do doja shumë t'i i nëftuar dhe të le Ka një pyetje që që kur uh, kam uh, anoncuar që ju do t'jene iftuar në tonight, ka ardhur në Facebook, në mesajë, në telefonin tim, dhe ajo është me këtë bëni koalicion pas të drejtë qërëshorit. Po do doja që të nëjtë një përgjigjet pas publicitetit. Jemi rikëthyër, drejtë përse drejti në këtë intervjist me kreun e fërëdu zotin Mbamir Topi me një slogan interesant, fund tranzicionit për shtetin dhe për qytetarët. Po do të pyes në vijim për programin se si do të realizoni këtë dhe për qëmërin tuaj për zjetin se tre qërëshorit dhe me qënë se nga cmimet nuk mbarojnë, kam shumë funa ndjekin sonë të së bashku zotin Topi, më pyesin e dëgjua dje si e këndoj këngën e ekipit të tiranës, ekipi i deputetve partijës socialiste? Jo, kam qenë në durës dje, në një aktivitet një aftë mirë të frymës rre demokratikë në durus. Dhe preferoj që të mos përish atë i marë që unë kam për uh, gjithë personajët uh, që ka këj qytet i lashë të iri. Aqë më shumë nuk e presë të dy të e interpretuar nga zërat stonuar të një formacioni që nuk është në Në preferenca dhe mija. Tirana nuk është vetëm e të Natyrisht, Naturisht, tirana vërtet është, ju, ju e konsideroni tiranën apo tiranën në thjesht në sensin politik. Tirana e fundit mund të marë sensin politik, përsa i përket interpretimit. Këtu është gabimi madhë që bënë politikanët. Sepse gjithmonë e kanë shfrydzuar tiranën për të strehuar, për të bërë karrierë, për të pasuruar, për të përqutnuar, për të ofenduar, për të përqarë. Dhe kjo është gabim madhë. E dini ju, me qenë së u këthet një tem që është vërtet shumë e rëndë për të trajtuar. Këta që dalin sot, qoftë një kraut, qoftë një kraut tjetër, kanë qenë në karike shumë të rëndësishme i kush ka qenë president, kërëj minister, kërëtar bashkije për kaj që vite, e dini që Tiranë sot nuk ka një muze. A dini që aji ekip që thoni ekipi Tiranës duon të gjithë nga të gjithë anë, duon të rënojnë, të shkatrojnë, sepse lidhet me identitetin, me kulturën, me historinë e këti qytetit. Dhe tjeni e sigurt në të gjithë ato informacione që unë, i kanë pasur me shumic gjatë të viteve, janë njerëzit më të pandjeshëm për Tiran. Tiran e shofin thjesht si një mjetë, Dikur e kanë parë në atë mënyrë, sot e shikojnë si një mënyrë për dominuar politikën, për dominuar për shtetet, për dominuar ekonominë, Dhe kjo është fati keq i këti qyteti, dhe haqë më shumë i atyre që me shumë bujari, jo vetëm i kanë pritur, për i kanë dhënë bështetja dhe të karakterit politikë. Në se u hapë kjo tem dhe do dojën pak edhe në cilësine i presidentit të klubit, kanë protestuar sot klubi futbolit Tiranës për para dhe për bashkin e Tiranës, e cila prej 5 muesh nuk i ka dhenë pagat. Keni në qëndrim një komend për këtë? Qëndrim, qëndrim. Fakti që unë kam shkuar në stadium që është në moshën 5 veçare dhe nuk jam darat i stadiumi, dhe fakti që prej muesh unë nuk shën stadium, kjo është përgjia me mirë do më thonë këta të heqin dhe atë e pasion që lindë me njëriu. Dhe kjo s'ka ndohë thjesht me Tirana, kjo ka ndohë me Partizani, ka ndohë me Dinamon, ka ndohë me ekipet e litare, pra këtu është një problem shumë i fort, që nuk lidhët thjesht me individ, por lidhët me një psikologi, me një mentalitet, kjo lidhët pikërish me atë munges në djeshmërije dhe me një tendens të qartë, mashtrimi dhe me premtime, ju jo e diri fare mirë që u premtua dhe stadiumi i ri i kontarë, për fatë kej sot një nga setet më të rëndësishme të klubit të Iranës, kam betur e mde në ato shkallët të vendosura mbi dhe pas një lojë preukupimi, sepse nuk mendojmë që aty është një pies e historisë dhe kulturës një qyteti, sepse nuk e njovim për tilë, por e shikojnë si një mundësi për të transformuar në prona, në palate, në biznese. Kjo është ajo për cilë në ndjek e qardje që qëtarët, kur vinë momentet e zgjedhjeve, duhet të reflektojnë, duhet të meditojnë, duhet të bëjnë një analizë, nuk duhet të emocionohen nga reklama, nga fishek zjarë, nga daljet të 7 herë dhe 8 herë në ditë. Kjo është defekti kësaj shqyrërie. Nuk është problemi nëse i këmë bamirtopi në parlament me një grupë. Problemi është i të ardhmes së kësaj shqyrërie. Njërës që në emër të qyvetarve janë bërë super pasanik. Njërës që atë që thonë sot në mëgjes, nuk e thonë në dark, a që më shumë atë që thonë sot e realizojnë në ndryshën nesërë, Dhe nuk janë personajë i kanë dalë në skenë një vit për para. Jo, e kuptoj, po përse. Jam personajë, jo, jo. Ka ardhur koha që këta njërës të emra, të kene akuzat direkte, të një sistem drejtësie që i dënon, po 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 të fakte, të prova. proba. Si nuk të ta askush skush dhe sot këta? Po, naturisht, për këtë po flasim. Kjo është arsua që ne e kërkojmë u shtetin, i kërish për të bërë shtetin. Kjo është arsua që devizajon kërësore ës është e papranushme që 23 vjetë je ende në tranzicion. A është e dhimshme kjo për? Jo, për dhe... të aktuale nuk e pranon që jemi në tranzicion. O do t'i apë një argument për të reguar që është ende në tranzicion. Ka 23 vjetë që ka arnë pushtet me premtimin madhor të kompesimit të ishë për ndjegu politikë, që nuk e kanë bërë, Dhe, aqë më shumë pasaj, për një qështje që lidhet dhe jo thjesht me i premtim politik. Prona. Nëtërish, po që lidhet me elementin bazë të ekonomisë së tregut, qështje e pronës, a ka mundësi të më thoni, a ka një vënd të dytë, aqë më shumë, një vënd ka që vogël, që njëse tre vite problem në pronës e ka të dhalisht në ajrë. Qa premtim e shjapinë? Parës i të amë përëndime, duhet të thonë, pse është kjo gjëndje? Dhe kjo është fatëgisi e madhe, pra, sot, unë po ju them që nuk është më fari i politikanëve. Sot. Jemi në vigjilje të 23 qëshorit. Do tjetë fari i atyre që do bëjnë zgjedhjen. Sepse tashmë politikanët i kanë shfaqur profilet e tyre, premtimet e tyre, Dhe me qenë se doni dhe mërtime direkte konkrete, unë, kërëminisë në aktual, në kontekst një deklarate e kam konsideruar dikur, ma dhe kur kam qenë president, si David Koperfildi, iluzionist, që të thotë mere se e ke, ta si jelë djelin në dorë, në fakt se ke. Pra problemi është i qartë, sot ato letët dalin, ndryshë nga ne dalin me reklama, ma dje brëndë një misioni dalin me disa reklama, bëjnë shpenzime mara për fushata, ma dje implikojnë edhe regjin mediatike në përmjet kamerave speciale për të regurës sa njërës kam, implikojnë drejtus në administrat, a më shumë në administratën civile, që me ligjë nuk duhet të përzijet, Dhe kur shikojnë që kanë rronë bronda në thyrët ligjit, të entojnë, të interpretojnë, duke thënë dhe mësuzve. Shiko, ju mund të interpretoni. Kuj do të e interpretojnë mësuzit? Mund gjendit në zënzve. Pra këtu gjithë shka ka shkuar në drejtimin e pa dëshjeruar. Pra në rrasë se ne flasim për zjedhe politike, ndryshën nga partit e tjera, ne e marim në sensin e ndërtimit të shtetit, të forcimit të standarti shtetit, ku një nga elementet më të rëndësishme pasaj është qështje që institucioneve, qështje që të pasë gjithura që janë shumë të rëndësishme, qështje që e drejsisë të gjithë me ratë. Me qënëse e përmëndët, dhe në fakt e dhe gjatë fushatës e keni thënë faktin e përfshiris administratës në denoncimeve që janë bërë dhe nga vetë administranta edhe në media, sot është pas, është zhvilluar një replik në distancë, si që po bëhet e shpesht në takimet elektorale, me zotit Berisha dhe zotit Rama, për arsimin. Tandikim të antikim se që farë për përdorimin e emësuesve dhe të dojmë fa komentin të uaj sërish. Mësuesve dhe mësues, ku do që jeni, të gjdo pidje që jeni, jeni të lirë të propagandoni, të mbroni, të promovoni pikpavjet që besoni, të mështesni parti që besoni. Sali, mos merë në qafë drejtor shkolle duke u kërkuar të rështojnë pasteje mësuesit dhe nëzënsit, është e palishme, do ndëshkohet. Mësues e nëzënës denoncionit e këpartia socialiste presionet e drejtorve për t'ju futur me zorë në reshtin e saliut, zdo denocim do të ndiqet pas 23 qeshorit. Dyshëndrimet kunderta, brënda një dite dhe një uh, administratet tërë, një uh, armatet tërë mësuesis, në gjënsis, që u thyrën publikisht marrin pjesë në fushatë. Ju do në dini që ndrim në tretë. Ndrim në tretë është kjo që nuk mund të shfaqen njërës të administratës për të qenë simpatizant të frymës rrë demokratike, sepse me njëherë i shkonë mandati që t'i lërguar nga punë. Pra, një individ që punon me disa standarte dhe brënda një ditë e realizon dy standarte për se qëfar përfajsusi i pushtetit mund tjetë. Por, për të futur në thelp të qështjes, Historia e përshirjes së propagandës politike në shkolla është totalisht e papranushme që ofë me liqë, që ofë në konceptit një. Pra në të rast jeni me Zoni Rama? Po jam e vetë vetën, në, ju akujtoj, ju akujtoj që ka vjetër arsye që ofë në moshë, që ofë në eksperiencijetësore, qofë në eksperiencë politike, qofë në eksperiencë institucionale, që mund të bëni interpretimin e skundur. A i mund të më referohet, mo, si referu ma skujtë. Për të mbetur dhe pak të këvota, dhe me qënëse e mbylla pjesën e parë, duke ju thënë që pytja më, më shpesh që më erdi ishte se me këtë do të bënë koalicion pas gjithë, por nuk kam mbritur enda atje, qëfar do t'i thoni do t'i topi një votu e si të djath, i cili do të donë dhe të voton të për ju, por ndoshtë të se vota për fërëdërën që i vote humbur, apo akoa më keqë, është një vot që shkonë favor të ramës për të ardhën për shtetë. E thoni ju këtë? Jo, e thot një votusit djathë që mund të këtë dyshime. Se kam të nga shkush. Në rrasë se juve bënë i interprete e një votusit të djathë imaginarë, beso që bëni nga Pra ju mendoni që nuk ka një votus të djathë që do me të që vota se, për përëndën? Fërreden... Në rrasë se, në rrasë se, kam betur në një djathë që se ka kuptuar që pare se tjetë sa Berisha i djathë, është bamir topi i djathë, me generata, me prova, Në prova konkreta, për jo. Uhum. Me një profil të qartë politik, atëre e fundit që e keni marrë dhe shkjeni ju, Ilva. Pra, të djaftët... Vetëm ja, ja, si ose të këthejmë personale, se unë kërë kërët, nuk e të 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 Ju e dini, edhe her tjera, ne e kemi bërë bisedën shumë direkte, shumë dinamike, Si e bërë një pytje, në ashtu do vërë një përgjimë. Absolutisht po. Kështu që unë kam arsye të qëndroj fort në mënyrë konservatore në këtë linjë. Dhe gjitha shembujt që sot ka demonstrua politika, ka të reguar pikërisht të kunder të nësaj që po demonstruim dhe sot. Mm -hmm. Pra munges të karakterit politik, munges të realizimit atyre premtimeve mbi cilat ka nërë në bushtet, mos realizim të qështjeve bazale që kanë bëjmë një ekonomi tregu, Dhe ju a thash, një është e karakterit moral që ka të bëjë me të përndimë për politik, tjetëra është e një karakteri substancial për ndërtimin e një ekonomie të tregu. Dhe në brapa kësaj, pasaj ka vjetra interpretime pëse mbahet kjo situatë në këtë gjëmbi. Mbahet sepse ende vazhdojnë të vidhen prona. Jeni sigurët E kam thonë dikur dhe me sa duke jemi prap në atë ko, kanë kaluar vite dhe po ju a them shprej që e kam thonë. Edhe në këtë moment që ne po flasim, diku po vjetë një pronë. Kanë kaluar vite dhe kjo shprej e që ndronë aktuale. Edhe në këtë moment që ne po flasim, diku vjetë një pronë. Ju e dini që sot nuk është thjeshtë pushteti ekzekutivë, Sot janë bërë pashalar edhe disa kryetarë komunash, janë pjesë rëndësishme e linjës politike. I keni, rreth i qarkë, shifni si janë bërë. Jo, jo, i ka dhe prokuroria, besoj. Por e prokuroria është një institucion... Dhe ju keni emrua në sisin e presidenti një prokurorit për gjithë. Në dyrish, unë kam bërë, un bërë detyrën time si president, kam zbatuar detyrën tim kushtetus, se cili bënd detyrën e vetë, ka një ligjë integralë, Më bam për isi për të që kryen uhum. dhe për mos të realizimet. Por, panvarsishën nga kjo, situata është në këtë mënyrë. Që sot, me sa duket, që është e pronës vazhdon të jetë e tilë, sepse njërzit e veshur me pushtet, me pushtet që ndrora po lokal, vazhdojnë, ta kaparojnë, të zaptojnë, të vjedhin pronën e tjerëve. Dhe ne jemi në fushat politike dhe asë kush nuk e përmënd përmën këtë punë. Ma dje, di kush edhe përmënd, që kujtojtë njëherë në katër vjetë, për thonë që po merë me qështën e pronës, dërsa për ne është një qështje bazale, është një qështje e moralit politik, është një qështje programore, që ka të bëj me daljen në mënyrë definitive të ekonomi shqiptare, nga i gjëndje në statë gjusën feudal, se pronën nuk është thjesht pronën urbane, është e pronën në bujësi. Ju edhin e sot, bujësia e ka të pamundur të zhvilloj agroteknikën moderne për shkak të, të copzimit parcelëve. Ka një paradoks të madhë që nuk e thot askush. Ne të rashikojmë sistemin e vaditjes dhe të kulimit nga sistemi kooperativist i centralizuar, nërko që parcelat janë janë bërë gati-gati, janë 400.000 ferma. Me që të shkymë në Europë, ne, me këtë stat, ku fermat private janë sa një kopës të borë, pikërisht për të realizuar futin e Shqipëris dhe të prodhime dhe Shqipëris në tregun e Europian. Shtë totalisht e, e pa besushme, ma dje është fyese për cilin të profesionistë që e dy gjonë. Do të flasim për programin, do të shohë që e keni dëshirë të të qoni atje dhe në fakt jemi në fushat elektorale, po pëtja e fundit, o me që se tash që është... Po që farë të bëjmë që edhe pëse jemi në fushat, ju bëjmë shkoni temave, temave të retrospektive. Që ju nuk keni në... shumë interes për të gjeni. I kemi konsumorë. Por dhe. më duhet të bëjmë se duket se është pëtja e ardë, dhe ndoshta mund të ndikoj në ata votuës se do doni votonin pa. për fërëdën. Me kë do të bëjmë Ne sot uh, Ilva jemi në fushatë, Dhe ne kemi deklaruar që nuk bëjmë koalicion para zjedhore. Natyri jemi një forcë që provomi për herë të parë, shpresoj shumë që të shkojmë në ato priqë mëri që kemi, dhe sa më i konsoliduar të jetë formacionimin politik, aq më të rëndësishëm do t'jemi nesër në vendimari. Dhe për ne parsore, nuk është qështja e karikën në parlament, sepse për ndryshe do kishim tjenë pjesë e një koalicioni, ku nuk do të penalizoheshim për shka këti kodi mizerabel. Por ne jemi futur me karakter të fort politik, për të realizuar programin ton politik, dhe nëse do t'jemi të, të rënsishëm, do t'jemi ne që do t'imponomi së pari për programin, pas taj për ato të tjerat që naturisht si el uh, pushtetit. Por parsore, parsore, pa dushim që janë qështet që programore që kanë bërë moralin politik. E di që jo ja kanë bërë dhe të tjerë dhe nuk duat insistoj shumë se kanë frikë se do martë njëtën përgjigje. Po nëse një mandat, qofte edhe partia e parë që do të marim më shumë mandate, ka nevojë qofte edhe për një mandat tuaj, uaj, ndoja jepni për të bërë qeverin dhe në këtë rrasë e kanë fjallë ndoja jepni zotit Berisha apo zotit Rama. Do martë njëtën përgjigje si kolektë. Kalon në të pyrin sepse nuk mund të merë përgjigje për një qështje që ës për moralin tonë si njerës në ratë parë, pas morali politik, pas ajo që nëse i duhet këj mandat, apo këto mandate, e dikujt, apo dikujt tjetër. Pra në mardhënje të këti karakteri, ajo që prevalon më shumë është vendimarja politike e strukturave të frymës e redemokratike. Dhe kjo nuk do thot që Bamir Topi që është kuretarë, që ka qenë dhe presidenti i Republikës, që ka një eksper, eksperiencë gjatë politike, mund të vendosë për të ardhme politike të këti formacioni. Dekord. Sepse, këshryma rejtë demokrative... Këshu thotë gjithë kërëtarë të partive, zotit topë, nësë se jeni një ndjeni. Këshu thotë kërëtarë i lësëjës, këshu thotë kërëtarë i pësës, kërëtarë i pëdës, por në fakt, vendimari një e dini shumë mirë kushe marë. Nuk, nuk besoj që të jemi vlezër si amezë, bërë. jo. Jo, jo, sigur që ka dalime, se po. Ka sat, sat vend, se ka karakterin e vetë, se ka emër dhe mbi emrë, kemi një emërtes binominale fatmirësisht, Aqë më shumë që unë kam edhe një emër e një bje që nuk më nga trojtë me tjertë, dhe aqë më shumë, unë dëshiroj të konsideroj frimën e redemokratike një parti që ka një vit jetë, por që do të ketë vjetra vit e jetë. Dekor. Me qenë se folim për fërëdën, për një vit jetë, urime për të, dhe besoj të e keni vërtet i gjatë, por duket se që në vitin e pari patët problemet, që me listat, lërgimi Zotit Biberaj, dorheqja nga posti sekretarit politik të Zotit Krasnichi, që ka Mund të them që Zoti Krasniqi është në aktivitet të plot politik. Por nuk është më sekretari politik. Madje, madje ka qenë edhe në aktivitetin e dieshëm në Durrës, se ju vetë medias nuk besoj të ju shpëtojnë. Ka qenë në rreshtin e parë. Është një figurë absolutisht ndoshta nga më të mirat e frymës së drejtë demokratike dhe padyshim në pamundësi për të marë atë pozicion që ja i shpresonte dhe që e meritonte, për shkak edhe të një lojë rivaliteti, u dhe të ruat të bëjë një gjes moral, por a i që ndronë aty dhe është bashkë me ne në këtë uftim të vështirë. Dekor, zoti kresni që... Pjesa tjetër, pjesa tjetër që lidhet me zotën Biberaj ka qenë në vendimarjet për të gjithë listën, deri në momentin kur është diskutuar të reshjatë, e tiramës. Dhe dy pastaj ka pasur uh, polemika brënda grupit, kanë qenë polemika të karakterit kolegjal, as pak armisore, por në fund fara ka një loj vendimari. Ne vendosëm, kolegjalisht, që numri 2 në tiranë, të ishtë një zoj, dhe nuk besoj që është sakrileq që të vendosë një zoj, ma dje është gjë e mirë që numri 2 në tiranë të jetë një zojnë. Por unë besoj se frumër demokratike pikrish prandaj është larguar, cili do që ka qenë atë parti, por të mos realizuar një politikë e cila largon njerës. Apo me të statusin që ngrin njerës, jo, njerës të të janë të lirë, unë besoj të gjithë janë të mirë pritur, edhe Zotë Bibera është i mirë pritur, të vazhdojmë betenë së bashku, sepse betenë është shumë e gjatë. Jeni në komunikim aktualisht me Zotë i Biberaj? Një nga njëzit që themeloj për edhe në, kur ju ishite në president? Tani, kur unë them që gjithë cili është në shtëpin e ti atje, unë nuk besoj që të futeni në atë mënyrën e që kanë gazetarët për tje, kërkojnë të, të interferin në gjëra që nuk janë të rëndësishme për këtë lojë komunikimi. Dakor, dhe po unë gazetare jam, kështë që do të doja të, të merja pak... Po pak nivelin, pak sepse jemi në studio të shumë të nërruar. Në studio, absolutisht, shumë serioze dhe nërruar edhe përshka këtë që njësuaj sonte. Um, mund të ketë një rikëtim të të bibera në FRD? Apo është një ndarje e prejnëshme? Shpia e FRD së është një shpia hapur. Tyret janë hapur, dhomat, zyrat janë atje plot me njerës, askush nuk është lërguar, askush nuk, nuk frenohet të vi prapë. Ate, ishte kërësia e FRD që nuk mendoj se të të bibera e meriton të të ishte i dyti në tjera? Në të ishte e një vendim uh, kolegjal. Kolegjal. Jo personal, nuk... ma dhe kam thonë, dhe tjeni sigur për këtë që unë e rishpresonde, unë për asë nga kandidaturat nuk kam vendosur mekanizmin e vetos. Dhe kandidaturat që janë zjedhur në frunë e redeguratike, nuk janë zjedhur me të njëti mekanizm që mesadim janë zjedhur në partit e tjera. Dhe në fakt për këtë doja të pysja, një vlerësim tuaj për listat e partive politike për zjedhjet e njëse të reqeshorit. A i kemi më cilësore se ato të 2009-ës, apo kemi bërë e gresë në këtë kush i kemi, kush i ka. Ne shqiptarët, qytetarët, unë jam gjithmonë në anën e qytetarëve, nëse nuk jo, jeni, pa, jeni bindur për të endë. Jo, nëse thoi kemi, ende. do më thonë jeni në anën e këtyre partive. Për jo, jo, unë jam në po, anën e qytetarë, nësi qytetarë, kemi lista më të mira, kemi dërguar deputet më të mirë, më cilësor, unë, në këtë parlament të rinjë që do vi? Unë nuk jam futur në profilin e kandidati për që Orë unë kam pa një deformin të dukshëm të moralit politik në përzgjedhje. Mm -hmm. Kemi parë që e thash edhe në fillim pisedës tonë, që ka filluar majoranca me një formacion, ka përfunduar me një formacion tjetër, ma dhe ka futur në gjirën një e saj dhe figura problematike për të. Për shëmbun? Për partinë demokratike. Po e dini tani, figurat që lidhen me, besoj me figura emblematike të smajtës duke filluar që nga koha e parlamentit të parë jo. Zoti ka sirot islami dhe nuk kam asgjë në sens personal. Për mua janë të gjithë njërës të respektuar në, në mision në tyre politik, por përsa e përket profilit, mënyrës e sjelis politike, janë figura emblematike të smajtës. Sot, partijet demokratike, rimer në list Zotin Lufter Gjubeli, i ka qenë edhe një figur, do të thoja, e rëndësishme e koalicionit majtë, Dhe së bashku me këta të tjerët, pa tjetër të regon që diçka e rëndë ka ndodhur të kë formacioni së djatës. Put këtu edhe brënda problemet e mos realizimit të atyre premtimeve të cilat i kanë dhënë qështë në fillim të vitit 1990, që s'janë realizuar, Unë besoj që e djafë të sot, që nuk përfajsohet që është e vërteta, nga partia pushtet, ka probleme fundamentale, probleme të forta, dhe këtë nuk i them sepse jam sot në këte studio në prakë fushatës elektorale, ose ku ka filluar fushatë elektorale, por në një analizë normale, në një analizë të fëtohet, shumë gjëra nuk që ndrojnë më në bjate bazament, në bitë cilin, unë grit, a informacion politik, që përfaqëson të, ose duhet përfaqëson të interesat e djadhës shqiptare. Kjo në një farë mënyre mund të bëjt ndjeni dhe mirë, se jo rritë shansët listësue. Jo, nuk jam, nuk shiko, nuk jam, unë nga natyre jam altruist në funksion të misionit tim politik për qytetarët. Nuk ndjeni mirë, sepse të gje fundit... Nësë uh, ndjeni mirë që të penalizohet, do të iberisha për shka kristës? Jo, jo, nuk ndjeni mirë në efektet që ka kjo politikë. Pasaj pjesën tjetër, natyrisht ne prezentojmë, prezentojmë filozofinë, programin tonë, pjesën tjetër e kanë qëtëtarë shqiptarë që kanë shansin të votojnë, por nuk e di nëse do kenë shansin që ti numërojt vota. Që dalim një problem tjetër, që është pa tjetër produkt, administrimi i Produkt i këti komunikimi të deformuar të liderit të mazhërancë me lideri në opozitës. Pas publicitet do të plasim pikërish për problemin okay, dhe e Komisionit Qëndorë të Zjedeve. Pas pak. Po flasim për zgjedhjet, për fushatën, për alternativat, po flasim për të djathën dhe për atë që farë profesion frimare demokratike, Zotit topi, për do të të me problemet se do ishte mirë që në fakt të zgjedhja ashtu si na e kërkojnë partnerët, e kërkojnë shqiptarët mbi ditë gjitha, të ishën të lira e të ndershme, por ju shikoni që shanset janë që kështu do t'jenë të zgjedhje në 23 të të pranuar nga gjitha palët, transparente, të lira, të ndershme, të barabarta për gjitha palet. Dresa folëm për problematikat e mëdha që ka shëgjëria dhe politika dhe institucionet e Shqipëris, pa tjetër që një dyshim dhe një hije dyshimi hidhe mbi mikë të Sot, unë kam takuar për fejsusit e udirit, dhe zonja që kërëson këtë mision, ka një eksperiencë mbi bitë 30 vjeqare. Pa dushim, në ndam shqecimin pikërisht me këte situatë parëzgjithore dhe posa qërisht me qështjen e komisionit që të zgjedi. Unë shprej dhe aty në takim që këj komision nuk është ndërtuar nga frymë e demokratike, ose spaku duke ju kërkuar për qimi frymës rejtë demokratike. Që këj komision është ndërtuar në trajtën një komisioni bipartjak, bipartizan. Por, Ne, duke marrë në konsiderat që vullnetet politike përduan një ligjë, që nga momenti që parlamenti aprovoj ligjën për Komisionin Qëndrorë të Shqedhjeve, kjo duhet jetë instrument ligjor në duart e zdoj qëtëarë shqiptarë. Dhe zdoj njëri që meret me këte komision, duhet të ketë në vetë vete përgjësin para ligjit, jo para partisë. Sot, këta politikanë që ne kanë mbushur edhe emisionin me, me shumë reklama, harrojnë të kuptojnë që komisioni që ndror i zgjedeve po funksionon në mënyrë të qalë, ndonë ne nuk shpresojmë që ata persona atje do të mbrojnë interesat e frymës e demokratike, sepse janë otë partijës demokratike, otë partijës socialiste, Por, ne shkojmë pikër ishtë në atë element që kemi pjesë filozofisë son, shteti. Këta mendojmë vetëm për pushtetin. Ne mendojmë që pushteti në funksion të shtetit. Mbetëm pak tu, atëm veqen se imë të kështeti. Opozita e akuzon këtë aktuale, akuzon më që i preku legitimitetin duke shkarkuar zotin Muhom. Parë duhet të bëjë në këtë rast opozita, kur pretendon që kjo këtë nuk është më legjitime? dhe duhet të reformatohet e gjithë këtë qëzëja, për cilën majoranca asë... Që, unë nuk futëm në inkursionet asë majorancës, asë të opozitës. Unë sot flasë këtu me cilësin e kryetarit të një formacioni politik, që kërkon që këto zhjede që povinë, të ke një strukturë, strukturë që të bëjtë certifikimin. Dhe problemet kanë filluar. Për aktet normative, që duon pesë, Mm -hmm. Atër e ku të shkojmë? Në rrasë se kjo komision nuk formatohet, ti jeni e sigur që kjo është një prelut, e thashtë edhe sot, i një klime shumë të keqe, që do të shëqërojnë në procesin zjedhorë, dhe sidomos në momentin, momentin kur do filloj të bëdë numrimi, vlerësimi, certifikimi i votës. Qa kuptimi ka, gjithmonë në, në këndështrimin tuaj, dërgimi i tre emrave nga ana e opozitës në kushtet kur ju vetë po thoni që dhe vendimarja nga antarët aktual këtë gjëzës është politike. Që është jetë tyro? Jo, është është e partijet politike ja, në marrën qësë në proces. Jo, edhe njerë, rikë the unë edhe njerë e klimës, kanë bërë një kodë zgjëdhorë që nuk i përgjigjet në mënyrë të barabartë votës së shdoj qëtari, apo intereseve të partijet politike. Nuk vlerëson një sojtë E dyta, nuk kanë bërë një komision që të tjetë pjesë administratës civile, apo të ketë në e jurist, profesionist. Jo. Edhe interpretimi që bënë sot, e bënë në interes të partive të tyre. Ndërkohë, dalimi i madhë në interpretim, i asaj që bëjmë ne si frumëre demokratike që bëjë unë, dhe i që bëjnë ata, është pikër i shky, në momentin që projektonë vullnete politike në parlament, dakorët, janë pjesë e vullneteve politike të partive që janë në parlament. Në momentin që votohet, dhe kthehet në liqë në basë dekretimit që i bon presidenti, këj është liqë, është instrument ligjor i detyruar të zbatohet nga cili do. Dhe këtu duhet ishe mbyllur panvarsisht nëse meta do që ndronëte në qeveri apo do ikte, këtu nuk duhet ishe në bërë më në ndryshime. Këj është interpretimi që i bëjë. Sepse unë e shohë si liqë, ose ndryshe, kalo, bëj një liqë tjetër, ndërko, Gjithë shka, kam baruar, jemi futur në situatë zgjedhore, dhe ajo që më shqetëson është pikër ishjo, jo vetëm ne përshkojmë në zgjedhje, me një strukturë që është totalisht, unilateralisht, pjesë e vendimari së partijës demokratikë, pra përshkojmë në zgjedhje, unë kam thonë, kam përdorën një shprejë, ja keni varur ujkut mëlqit në qafë, dhe vazhdonë që Edi Rama ta trajtoj të pun në mënyrë shumë amatoreske, dhe unë nuk e di, a të të ketë alibi pasaj për qështjen e kontestimit votës. Unë mendoj nga eksperiencë e politikë që kam, eksperiencë institucionale, dhe nga maturia politike, them që mos u komplekso, qo dhe unë shpresoj që dita hon të shfrydzohet për të mbyllur ato vënde vakant në Komisionin Qëndorë të Zjedhër. Betem pa këtu, a, a ka kuptim si pas jush votimi i tre ligjeve të integrimit në mënyrën se si, si ka kërkuar Zotimeta në fakt ka bërthirje që të votohen me kush që të hynë fuqin e shtatorë, kur tjetë uh, parlamenti e ri, dhe me këtë rast, me qënëse edhe ambasador, ju e kërkuat fillimisht, ambasador e Amerikan ka folur sot i të shushë dhe të që në qëfë se bëhet kjo seansë, atër letë votohet këtë parasysh dhe të shushëtja e konsensurë Absolutisht, jemi në, në, në sintonit plotë. Mm -hmm. Në është ta unë e shpreja në mbas takimit me profesor së të dirit, më vonë u shprej dhe nga ambasadori amerikanë, jemi në sintoni të plot logike. Nuk ishim biseduar para prakish me njëri tjetëri, por kemi mbajtu të njëtë një pozicion. Përsta i përket qëshjes së miratimit të tre ligjeve, ne kemi qenë konstant. A zgjë që lidhet me integrimit Shqipëris në bashkimin Europian nuk duhet të kondicionohet. Këto janë procese madhore që kalojnë dhe duhet kalojnë interesat dhe ngushtat partijet politike. Ideja për të futur një debat të gjatë politik ka qenë, si mbas me ndimit tim, një vendim i gabuar. A duhet të bëhen? Mirës të dhvi kjo situatë, letë të bëhet. Por, komendit që i ka bërësot ka qenë, në rrasë e partijet politike motivohen tjeshtë për të realizuar aprovim e këture ligjeve, pa shfryzuar për Komision Gjëndorës Zjedhjeve, u besoj që e ka gabim. Që që akoma mendoj dhe besoj që është në të mirë universale në interes demokracisë Shqipëri, për eventi që kemi për parë, se për shkëm për zjedhje, duhet të plotsojnë vëndet në Komisionin Gjëndorës Zjedhjeve. Do të thoni ju. Edhe pse opozita do jetë në minorancë? Do të thoni ju. Qëfar do të jo, më më interesonë instrumenti ligjor. Së më interesonë, ka qenë një gabim fatal. Po instrumenti ligjorë u krejt pra, u këtë e legjitim. Ka qenë një gabim fatal, mos ma kërkoni mua, kërkoni ati që ka menduar që një komision me shtatë vetë, me numër tek, të mendoj që është bipartizan. Ky është paradoks logik. është paradoks logik. Kur është bipartizan? Bipartizan, pjesët janë e janë të barabarta bipartizan, dora maj, dora djath. Më thoni, a ka sens bipartizan kur numri tek që është kryetari komisionit votohet nga mazhoranca politike në parlament? Kjo nga bime fosh një rake. Kje ka bërë opozita. për opozita? Kjo ju praktikisht përjetoni zotir ama, ju e keni bërga bime, më paguani për të tani. Për nëmë, shiko, problemi është që duhet pa tjetër, duhet të kompensoja të i ka bërë, të marri pjesë, por gabimet e ti nuk është qështja se janë gabime vetëm në dom të Edi Ramës. Unë i shikoj probleme më gjërë, këta janë probleme që do t'i paguajnë të gjithë qëtëarë shqiptarë në mënyrën se si do të ndërtojët parlamenti ashu, dhe e dini, zgjedit deformora, sjelin institucionet të deformora, dhe riciklojnë, riciklojnë njërës si që normalisht, për moral politik, duhet dilin nga politika. E vërtet, uh me qenë se jemi të këzjedhje, të mënyra dhe ajo që po parla e një situatë problematike me Komisioni që ndorë të zjedhje, me administrimin e tyre, që farë me ndoni se uh, do të ndodhë nëse verifikohet se ka vjedhje votash? A mund të i rikëtemi dhe njerë kalvarit të 2009-ës? Po e thoni ati i cili duke qenë dhe kërëtar shteti e ka provuar drejt për drejt se si i manipulohet vota, se si i denatyrohet vota. Pra, janë të njëtët aktorë janë të njëtët profesor, janë të njëtët persona që janë recidivist në qështje të manipulimit, këte unë nuk e them thjesht unë, këte e thonë të gjithë raporterët e udirit, të cilët herën basere kanë ardhë dhe kanë parë problematikës gjithore. Fakti që sot vazhdojnë me ato metoda, u tha që do të bëtë në umrimi elektronik dështoj, u tha që do të përmisohet infrastruktura, infrastruktura ka dështuar, sot ke 50.000 njërës të dubluar, ke mbi 200.000 njërës që kanë më atë kodim, 999, që s'ditë ku i kanë adresat. Sa jemi në? Jemi 800 milion. Sa jemi? Sa banor ka Shqipëriot? si pas sensus i 2.800.000 ishin, brënda këtë i vete. Ka i faft janë këta njërës, ose në mënyrë këllimshme e sjelin situatën që në 2.800.000 njërës, që mund të identifikosh, 2.800.000 njërës, është një e kadrëta e një metropoli urban të Europës. Apo jo? E edhe për këta rësue, në rrasë se janë kajtë pa aftë për të identifikuar për të ku janë, ku jetë njerëzit, duhet hikin, duhet largohen. Kjo është një pavësi totale dhe unë besoj që këtu fillon. Si mund që ndronjë një shtetë kur nuk e di se ku i ka qëjtarët e vetë? Jo, dhe kor, problemi është... Jo, jo, jeni dhe korë, për kjo është gjë shumë rënsishë. Jo, jo, jam dhe korë me faktin që nëse votohen sërish në 23 qërë shorë, profesorët që të një një... Po, pra, a jemi, a, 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 jemi jo? a jemi, pjekrisht, a jemi në këtë situatë. Kjo studio, e cila, pa dushim ka pritur e do të prejtë dhe politika tjerë, do të marrish mendimin si mbas këndë vështrimit të se cilit ju vjen këtu. Dikush kërkon që ta mbuloj këte situatë, dikush kërkon që ta hapë situatën në mënyrë jo realiste, ne po flasëm për gjërë reale, dhe unë po i themë konkretisht me fakte. Nuk janë fakte që i kam zjerë unë, janë fakte që vinë pikërish nga, nga misionerët që vinë këtu në Shqipëri. Kjo administratë ka tërguar që është totalisht e pa hapë për të administruar një përshes vjedhore dhe bëtë vjallë për 2 milion e 800 mil Nërko që vënde me 200 milion njërës i realizën një zjedhjet për 24 orë delë rezultati, qofë në shtetë dhe bashkuartë Amerikës, qofë në Gjermani, qofë në Fransë, në Itali, qofë në Turqi. E rrasë në Turqis, bënë zjedhjet, në orën orën Në orën 22, të ka dalë dhe janë 6 milion banorë. Dhe janë 6 milion, milion banorë. Banor. Krema janë 6 zotë i Berisha, e qua në alibit e opozitës, faktin që denoncon probleme me Komisionin që të zedhe me sielet e tyre politike. Mos ndoshta dhe ju po përgatis një terenin që nëse ka probleme me rezultatin e fërëdës një se tre qërëshorë të përdorë një si alibi? Natërishë këti personajë të gjithë i binë në qafë nuk ka eksperiencë politike, është i rinë në politikë, ka vetëm një vitë kërë minister. Së po ju kuptuaj për këpo flisni, te keni për zotin Berisha? Berisha për atër pra edhe për flasë. Mendoni që nuk i dim problemet, i bin në qafë. Hm? Ani, do të përdorim gjuhën e zopit edhe këtu a 23 vjetë në politikë. Shë njëri ju më me eksperiencë në politikën dhe administratën shqiptarë. Dhe më thoni që në kajtë vite Shqipëria nuk arrin të bëjë njëherë zgjedet lira dhe të ndeshme, dhe nga delë që këti personajë i bikën qaftë të tjerët që i thonë që ka probleme. Tani po vje fundi emisionit, kemi thonë, thonë vetëm probleme, Dhe në fund fare, vëmë të gjithë në pikën e, e dyshimit, nëse të tjerët anë kohën kotë, apo anë plot. plotë. Më duesh kërë në publisitet, po më qënë se jam në këtë pikë të kanë kesat. Më gjithë të kushtetuta... Se të, së më keni pjëdur fare për programin e... Dhe pjëdur me... tani, tani, me njërës apo të rikëtë e pjëdur publisitet. Mos, mos e leni për në fundë, se e programin ka... është shumë impenjativ dhe qëtarët... Po qyetarët, dhe ju keni takime elektorale shdo ditë. Qëtarët, qëtarët, qëtarët do të votojnë pjëgërish për programin. Ka një element kushtetuta që e garanton një institucion që është mbi palët presidenti. Si e gjikoni rolin e Zotin Nishani dheri tani në këtë rol të garantuesit të zjedhjeve? Shikoni, e më shpregu e Ilva dhe her tjetër që duke qenë se unë kam qenë në atë institucion, nuk dëshiroj që të futem për të interpretuar mënyrën e zjedhjes presidentit. Presidenti për mua si institucion është një president, do më është një institucion që duhet të respektuar, pas taj mënyra se si e zhvillon aktivitetin, është një qështje që minimalisht nuk duhet të gjukohet nga i që tjë ka qenë para artës. Dekord. Është, është një është motivacion... Përruani etikën e institucionet. Motivacion sa, moral. moral. Dekord. Pak sekonda publicitet të gjatë dhe u të për pytet e fundit dhe pjesën e pjes fundit intervjisis me kreun e frimës e rejë demokratikës. Bamir Topi. Në pjesën e katër dhe të fundit e kësa interviste e Zotit Topi, beso se tani është e pjesa juaj më përzemër, se të do të plasim pak për fushatën, si po e zhvillon fërë dëja, ku ndjeni më i fort bastionet e partisuaj në këtë gard të pare elektorale në 23-ëshorë? Ju e keni parë që frumër e demoratike është strukturuar në gjithë territorin kontar, dhe ka qenë një aktivitet shumë racional gjithë kohës, Natyrisht të takime tona për fatin e keq dhe mënyrë se si silet media në Shqipëri nuk janë gjithmonë prezente, sepse pjesën e Luanit e kanë ata që i zotërojnë u mediatike, që është një difekt tjetër i rënd i demokracisë Shqipëri dhe një funksionimit e institucionet. Kjo blenë për median publike, kam përshtimin, se ajo private, Jo nuk vetëm, ka, për, ka, jo dhe vetëm dhe. për publikën, jo vetëm për publikën. Atërishë nuk kam rast të them për ju këtu, sepse kemi një raport tjetër, por ka televizionet të cilat uh, nuk i prononcojnë emrin frymësvejtë nga nga digë. Shpigimi është natyrshme, është panik, është panik total që lidhet me panikun që ka pushteti. Pra, në rase pushteti nuk i ekspozonë, kombë e veda, shkoni, shikoni, më nërën si silet media e lidhën në pushtetit. Që si ka musit televizioni publik shqiptarë? të mos përmondi qoftë edhe njëherë të vetme emrin e frimë së rejtë demokratike. është indikator i kërësorë që të rgonë panikun e pushtetit. Por ne, natyri shemi në kontakt në gjithë teritorit, fatë mjështë, në këtë sensë, mundësia është e madhe për ti takuar njërzit, dhe të gjithë dhe primtare tanë, të gjithat ata që janë kandidat të bashkë me strukturat, janë nga mëngjesi dhe në mesnat, duke të takuar me njërz, duke i treguar pozicionin politik, programin, interesat që kanë, dhe kjo vjenë në bas një turi që ne kemi bërë për të marë mendimet e elektoratit, në bas disa tavolinave të rumullakta, kemi dërtuar një program të cilën ne e kemi pasur së pari si parti politike, një program të shkruar, një program të strukturuar me qështjet më të rëndësishme që do të interesonin qëtëarve përmërësish nga nivelli të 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 Fakt, do kemë rrasë dhe duja të ndalesha të disa nga premtimet që ju keni bërë të këngajshimet për programin të uaj. Vërë pare sa të shkoj aty, të mbetën pak të këtë bastionet, ku e ndjen vetën fërë dhe që është më e fordë, dhe që do ketë mundësit kaloj edhe barirën e lartë, sepse konkurone vetëme në, në këtë garë elektorale, për të kaluar numrin e nevojshëm të votave dhe, dhe për të marë mandante deputetesh, për të përfajsuar në parlament, si që ju si e Metropoli, do që e aksi Tirana Ndurës është jo vetëm për, për ne, pa për gjithë partijet politike, është pjesa më e rëndësishme, ku është përgjëndruar më shumë nëmëri i popullësis, pa dyshim ku edhe arsyet për të bazuar janë më të mëdha, aty ku është nëmëri më i madh i kandidatve, por dhe aktiviteti jetësor. Unë kam thonë dhe Tirana dhe Ndurës si janë pjesë një metropol jo thjesht urbanistikë, për edhe metropol politik Elbasani, Shkodra, Vlora, Fjeri, Korqa, edhe Dibra. Kemi një, kemi një përfajsus shumë të fortë në Dibra. Zotin Sarishev. Në fakt, edhe unë prisja që sot kishte të pak të ndë thumbim nga Zotin Brisha ishte në Dibër, sot i premtoj atyre hapjen e një universiteti, me qënëse rruga nuk përfundoj do të përshkan këtë uh, devimeve që pati tuneli Elbasanit prisnit që Zoti Berisha kishte më i vetëdijshëm për faktorin FRD në Dibër? Apo vazhdon ajo pjesë e injorimit të FRD-s? Çështja është diku tjetër, këtu nuk është problemi se ç'mendon ai për FRD-n. Problemi është se si duhet të shpjegohet para qytetarëve të Dibrës përse premtimet frekuente të dhëna për rrugën e Arbrit përfundojnë në nul, në hiqë. Dhe pasaj, me një shpreje të rëndon, të thua të që nuk e a bërë atë tunelin për këtë arsye, do i bëjë universitet. Pra, vazhdon me premtime, premtime. Problemi është i thjeshtë. Kjo është edhe aspekti metodik në profesionin e gjithë cilit, edhe sikur të mos jetë politikë. para se të premtosh, edhe në mardhonit në jetë, pra mardhonit bëhen kredibile kur ti realizon, atë e që ke premtuar dhe pastaj premton diçka tjetër. Në politikë kjo pranohet, edhe pse nuk i ka realizuar, përdor një motiv të rëndon pse nuk i ka realizuar dhe premton diçka tjetër. Unë besoj, besoj që, që qështja e rrugës a arbrit është një not të elësishtë negative për pushtetin aktual, së nuk është problemi që do të lidhë të dhe i të mundësi qëvetarëve të Dibërës për të lidhë me Tiranë, për është një qështë që ka të bëjë me zhvillimin e ekonomisë dhe me shkëmbimet edhe trans kufitare me Maqedoninë edhe me te. Problemi është këtu, që kur qështëja rrugve përdoret tjeshtë për motive elektoral, mund të hapish 25.000 fronte dhe nuk realizohet zhjohë. Nërko që admin, administrimi për shtetit, kudo, aty ku administrohet në mënyrë moderne, merem prioritetet e zhvillimit, dhe meret aq që është më në sishmja, dhe meret dhe qohet dhe në fund. Sot, ke raste pa fund, dhe sidomos duke gjë lëvizur të një në këte periud fushate, problemet të shumëta me rrugët që fillon me një standart, përfundon me një standart që rëbër shkak për aksidente pa fund. Në rrasë do të ndodhe diku në një vënd të Europës, që aksidenti të vi për shkak të mungesës e sinjalistikës, për shkak të devijimit të rrugës, parësue, të kuptoni që janë qështje ku penalizohet, jo vetëm firma, po penalizohen drejtusit dhe penalitetet i janë të jashë zakonshmit. Ndërsa këtu, nuk ndodhe zgjë, viktima pa fundë, pa fundë bilans lufte, dhe asë kush nuk ma për isi, për kundra zi, vinë në për studio, krenohen, kemi bërë kaj që kilometra rrug, për të mos kaluar pasaj në situata komike që asfaltohen 200 metra, katror, në një rreth retrodullim, vizohet se do vita inaguroj. Arë problemi bëjmë rrugët në funksion të fushatë e elektorale, apo bëjmë rrugët për qëtëarët për mjetët e transportit, për zhvillim në ekonomis, edhe që në fund fare të marim Air Europe. Në Europë jemi, në është do mundësia që të dalim të shojmë, por nuk përveprojmë qofta dhe një moment të vetëm si Europian. Ju e dinës që bëhet për standartin, standarti ujt, standarti ushimit. I ajerit. Standarti i ajerit. Ju e dinës që shëndodhë. Nështë sot ne nuk kemi standart në rrugës, që është infrastruktura bazë. As nuk të falë. A i ka të drejtë të flasë, ka të drejtë të thotë gjithë shka, dhe në fundë fare të premtoj, të premtoj për rrugë të reja. Po, dhe qytetarët kanë të dhe, dhe, të votoj një së vetë. Dhe panvarsish, dhe. panvarsish e bugjeti dhe finansat kanë shkuar një grobë të, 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 të thellë, një grobë të zezë. Ka Kapët një qështë e për ekonomi, që të ndosha do të pjues pak më vonë, po të mbetem tek pritëshmëri të uaj, ja, si fërë dhe edhe njerë, për mëndë disa nga zonat ku ju ndjeni fort në kandidatët që keni, po a ka një pritëshmëri uh, frimare demokratike se sa mandate mund të marë në zjedje? Ne jemi të besimit që do të kemi në parlament grupin ton parlamentar. Që tjetë grup duen të pangë të? Duen 7 deputet, 7. ne do të kemi grupin ton parlamentar. Dhe kur unë kam qenë në qen Natyrisht, ne ndryshë nga tjerët nuk kemi shprejur me numra, por duke, po duke marë mar garanci të forta në mjedis, mjedis, kam thonë në durës që ne do të kemi dy deputet në qarkën e durësit, dhe natyrisht janë dy deputetet që lidhe me emrë në, në gazmen të ketës dhe të sami samigjerit. Janë dy personalitetet të jetës politike, njërës që kanë kredibilitet në zonat e tyre. Zoti Gazmen do ketat si politikan i moderuar, politikan qytetar, zoti Sami Gjergji biznesmen, i cili i ka dhonë shumë në vite edhe pa qenë politikan asaj zone. Edhe duke qenë politikan, edhe duke qenë sot si kandidat për deputet, ka një respekt të plot. Kemi kandidatur shumë mirë në Shijak, dhe në gjitha rethinat. Ta deputet Ne, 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 kemi Ne do të kemi grupin ton parlamentar në parlament në ashtë. Mi qita të do mleoni që mund të bëj sërish gazetaren, dëshuesen dhe të bëj pyetje në këtë rast. Por nëse nuk e, e arrini këtë rezultat, a do të lërgoheni nga kreu i fërbës? Jo, unë kam parime shumë të forta një edhju më ndoni që kam ardhur për qenë kryetari fërdës. Vendimarin ti me për qenë kryetari fërdës, unë e kam bërë në shtator Ndërko që mandat jenë prezidencial ka përfunduar në fund korikut. Kur jam fëtuar nga kolekte mi, nga miqte mi, kam thonë me lejoni të kemë edhe unë momentin e reflektimit dhe me sa duket pata një motivim të fort për t'i kontribuar kauzës, jo karierës. Se përshon karierët e mija, fatë mirësisht, falë zotit, por edhe afsivet mija, por edhe kontributit familisime që më kam bështetu në shdo moment, i kam realizuar në të gjitha senset. Vitin që vjem bush 20 vjet që unë kam marrë titullin profesor dhe 25 vjet që kam marrë titullin doktor, doktor-profesor. Në kërkime, kam qenë titullar në institucione, kërkimore, kam qenë minister, kam qenë në parlament disa erë, kam qenë kërjetar i grup parlamentar, kam qenë president, dhe dhe ishte koa më e mirë për të hedhur edhe unë ato kujtime të pa fundme që kam nga aktivitetim, qof politik në vënd, qof në aktivitetin diplomatik, dhe gjëja e fundit që më shkon, nërmënd është që të mbaj, të inkapsulohem në një pozicion. Jo, kam parime totalisht të, të tjera, bilo unë mendoj që ardhmja e kësaj partije politike do tjetë pikërisht ajo që ne kemi në filozofin ton nevoja për rotacion jo vetëm të politikës, por edhe të elitave, të brezave të politikanëve, bolë më Shqipëria me njerës që si duon të rrinë 20 vjetë në karive. Më leoni t'ju perifrazoj që t'jem dhe ma qartë në përgjien që marë, pra nëse nuk arini të merë një deputet, ju do të largoni nga kreu i fërëdës? Po t'jeni sigur të se nuk do t'i shkojmë atyre sondajëve të cilat dalin edhe nga edhe nga ju, Ilva. Jo, dalin nga kompani serioze, Sepse që kanë un, një prestigj, jo vetëm në Shqiprin, Italijë, dhe jetë, për sirozitetit, se dhe në shushmërin. Para se të vijan në këtë studio, para se të vijan në këtë studio, një sondash tjetër... Po, e pashdo, një jep të 5%. Jo, jo thjesht, jo, jo, 6%. Pra, nga jo, i bje që ti shte 4 herë më shumë se sa i sondash që i këni dhënë për fërëdhën në Tiranë. Po, e ka dhënë matja e të anketuarve, opinionit. Pra, brënda pak ditësh, diferenca katër herë, ndërkohë që ne kemi dhona tona. E kuptaj. Të dhona tona, me qenë si doni dhona tona, po. janë shumë më komplekse, sepse nuk vlerësohë thjesht situata në qytet vlerësohë situata në komuna, vlerësohë situata në kavaj, në rogozhin, në vor edhe unë e jo shumë mirë tjera. Ma dje, me leo, të shprejmë në munges të modesis e njofë më mirë se cili do tjetër. Sepse, e ndje e këtë qytet, jam pjesë e familje dhe të vjeta këtë qyteti, ma dje kam qenë, kam punuar edhe në profesionin tim, edhe në komunat e tiranës, kam qenë deputet në shumë komunat e tiranës, njofë jetën urbane dhe rurale, njofë psikologjit, njofë shtresat, po unë vetëm me misit e mija personale, I kaloj i gërisha të dushime që keni ju, vetëm në Tiran, fruimare demokratike, ka 15.000 10000 antarë. Që siguroj unë që s'kam ma si dushim personal dhe ta them që është jenë më... Jo, jo, po ju them, po, po ju them, vetëm kereo, në Tiran, fruimare demokratike në Tiran, uh -huh. ka 15.000 10000 antarë. Që janë vetëm e partinë tue, se mos janë... janë po janë antarë, pra, me... Me të eser, partije. Takërt, janë, janë antarë. Dhe, dhe, Unë e di farë mirë, sepse gati një orë gjusë kemi folur pikërish për ati klim që kërkojnë të ndërtojnë. Ata politikanë të cilët e kanë ricikluar pushtetin dhe paranë në dëmë të interesat publikut. Dhe cili është interes publikut është që të lijen të qetë, të votojnë të qetë, ti garantohet vota, dhe pasaj do të shikoshë të cili është kredibiliteti për një politikan të mëritet. Kjo është arsua që kanë frikë kur dë gjojnë fërëdë, kanë frikë të marin vesh që dikur shkojnë në fërëdë dhe e kërsnojnë me largim nga punë dhe i ka lërguar, që është e vërteta. Kjo është arsua që njerëzit sot, për hirtë të kësaj situate, janë të detyruar që të silen ndoshta edhe në njërët kamufluar. Pra, me pak fjalë, po thoni që nëse nuk do të këskenar optimisë jeni, nuk do të shkoni në kalvarin në kontestimit rezultatit zgjedjeve, duke thënë se zgjedje të vodhën, vota për fërëdën është manipuluar, nuk është garantuar, nuk është numëruar. Lejë gjërat i ilva të zhvillohen në natyshmërin e procesit. Mos mbëll procese në vërmjet pëtjeve para gjyguset. Jo, ju po parëgjikoni procesin, sepse, unë mund jo, parëgjikoj jo, jo, sigurisht jo, edhe shka të ndodhë njësur dhe nga eksperienca e zjedheve si në Shqipërin. Unë e gjykoj, nuk e parëgjikoj. Pse e gjykoj? Sepse sot, një pies e infrastrukturës së procesit është totalisht jash funksionit. Ju e kundushtoni që sot, Komisioni që ndore zjedheve është jash funksionit. është i relevante nëse kundushtoja për jo? Jo, por, në në jo, problemi që është, i egziston. Êshtë i problem që denoncojë? Pra, politika ka këtë, politika dhe media, të ndjek procesin orë në basore, ditë në bas dite. Kjo është shumë arsyshme që ta gjykem në këtë mënyrë. Tek vizioni i politikanit pasaj gjërat në dushojnë. Dhe vizioni i politikanit. Aty, politikanit, në rrasë se shëqëria do të gjykoj, do të gjykoj se sa vizionar është një politikan. Sepse ne mund themi që naturisht janë realizuar disa gjëra. Por, politikan vizionar që mund të kishin qenë shumë më të përgatitur, shumë me Europianë, shumë më demokratik, shumë më të përgatitur, shumë më elitar, do të këshin quar Shqiprin shumë më përpara. Zekonisht të alë politikanës pra, që toni ju më në paradotohen. Mua më kujton, më kujton, kur kemi qenë në vitet e para të shkollës, mm. kishtë në zonës që ngu shloshin se kishtë edhe të tjerë në zonës dobet. Apo jo, po të gjithë ishin dobet. Problemi është të krasohesh me elitën, me elitarët. Por në rrasë e sot, Shqipëria ka problemet kësa natyre, ndërkoj që të, të tjerët kanë avancuar, kanë esur më shumë se ne, për të njëtat situata, për të njëtat kushte, edhe një infrastrukturë, ma shko më larkë, shiko, Shqipëria, Kosova, kalon të njëtën rrugë, tjetër standartë ka rruga këte nga ne, tjetër standartë ka rruga tjetër. Ka kushtuar dhe më shumë, rritës vërtetës. I si ka kushtuar më shumë për kilometër. E ke gabim. E gabim. Ndo so, është të dhe ju jeni infektuar nga dezinformacionet. Nga dezinformacionet për të justifikuar atë që të justifikohet. Një rrug e ndërtuar në një relief të caktuar geografik, shumë afrë njëra tjetërs është prova më e mjë krasimore, që të regonë pa aftësin, në mos të regojë edhe gjëra tjera pasaj, që lidhen me korupcionin e administratës, pikërisht në këtë ndërmarri shumë të mëdha, dhe kur vje puna për të krenuar, krenohen si kur këto para janë zjerë nga gjepi i familjes tyre. Të jo, janë taksat e taksa të varfër shqiptarë. Dhe ma dje këtu përgjësia duhet jetë një qënë herë, një qënë fishë e vabë. Absolutisht. Dhe me qenë se e, përmëndëm përgjëjësim, përmëndëm edhe akuzat për korupcion të mund që më natrug, në atë kohë ka qenë minister, Zoti Lulzim Basha, aktualisht kretar i bashkist Tiranës. Shpa mardën e keni me të? Mardën e në distancë korekte, normale. Media ludo që keni një komunikim me Zotim Basha edhe për mes miqëve të përbashkët. Tani, media mund të thotë shumë gjëra, tani mjafton kjo që thajme, është mardën e korekte, vlerës Një dere hapur komunikimi me partinë demokratike? Dhe, naturisht, jo, naturisht, se cili është në pozicion e vetë politik, të Mos nga trojmë gjërat. Jo, do më zëshmarisht, dy politikanë që mund të operojnë në fushat në ndryshme, duhet të jenë armiq. Nuk mund them që ka miqësi, por nuk do, nuk do them që ka armiqësi. Ka mërdënje normale në distancë. Dhe ne urojmë që klasa politike shqiptare... I ketë marrë dhënë e tila. Ti ketë marrë dhënë e normale, që vendimari është vendimari. Përsa? Dhe me qenë se i keni marrë e normale, mund dërhyuni për paga e ekipit të tiranës. Dhe do t'i bashkë. Ajo është një problem që naturisht është më shumë se sa një vendimari e karakterit administrativ. Tiranën duhet të ndjesh, ekipin duhet të ndjesh, mu më vjen një shmasë keq. Nuk është problemi, se po i rikëthejmë edhe njerë, nuk është problemi thjesht i një pasionit futbolistik. Nuk është tifozlik. Këtu është problemi i vlerësimit. Shiko që bot, sot në botë. Sot, Europa, nesër, se s'ka ardhur akoma orë 12, nesër është finalja e Champions. E gjithë bota është në vizje, s'paku Europa është në vizje. është këthyrë në një pasion universal, në një mundësi shumë të madhe për ekonominë, është këthyre në biznes, në industri, por të gjitha është në bizotërimi i vlerave që ka sot futboli. Dhe të alesh sot metropolin, nërkoj që kur ka qenë me 200.000 vetë, ka pas ekipe elitare, që i pënin lezet fundjavës në tiranë. Edhe atë ere kur aktivitetet sportive ose kulturore ishën ato që ishën, sot të leshë një qytet që ka një milion banor në këtë gjendje, duke fyrë pasionet e njerëzve që janë të lidhur me historin e ati ekipit madhë, por jo vetë në Tiranë, se nuk duhet të jemë lokalist në të rejthime që është Tiranë, por edhe dhe partizanit, edhe dinamos, ma dhe edhe të vlaznis, edhe të ekipeve tjera. Sot duhet me nduar në ndryshe gjithë shka. Duhet me nduar, së parë duhet me nduar, me sinjeritet, me pasërti, dhe të mos tentojnë që të heqin tiranës identitetin e fundi që i kam betur. Ajo i kam betur. Edhe mali dajtit që i kam zonë. Dhe mali dajtit që e vërtet e kam zonë dërtimet me leje, pa leje. Do duhet në batë mbedesha tek programi juaj. Kam vetëm pjytën në e fundin në dispozicion, minutaj e kemi te kaluar, por kemi dhe shëmjërsi në edicion e shlajmeve të, të vazhdojmë dhe pak. Në programin tuaj, pika e parë, më ranë në sy ishte dëmshpërblimi ishte për së dytë janë prona, jo shqitje e tokës, vazhdohet me gjandamërim për endin, këllëshëm një gjukantë logarie, shkatrimi monopoleve në biznes, jo më tokë me një euro, plan për i gjallërim në ndërtimi dhe mund të vazhdoj me radhë që me populor, është populore për energjin e kështu me radhë. Keni fudur atë pjesë që lidhët me demokracinë funksionale me, me shtetin dhe përmëndëm pak më po. herë dhe funksionimin e demokracinë. Që e demokracin. të bujësis. I keni përzjedhur këto në bazë të prioriteteve se si mendon për e dëja do të kontribuaj me programin e saj në qeverisin e mundshme pas zilin si tre qërëshorit apo mendoni se këto kan, janë qështje që ju cilin më shumë vota një parti politike që ngrijet në mënyrë konjunkturale, thjesht për votën nuk është parti politike. Ma dhe është shfrydzuse e një konjunkturet sakturë. Ne jemi i parti politike, serioze, jemi një program serioz. ne kemi dhe në linja tona, jemi i parti e qëndrës djaf, dhe kemi filluar me qështjet e shtetit dhe të institucioneve, kemi thonë në programin tonë që ne jemi për një parlament të reduktuar, në qinë karike parlamentit, Jemi për votim të presidentit dret për drejtpërdrejt nga populli. Jemi për votimin e institucioneve të rëndësishme të pavarë dhe kushtetuse me votim të cilësuar. Jemi për aplikimin e referendumit si një metodë normale për një vendsy hyni dhe shumë çështje të tjera që lidhen me këtë piesë. Pastaj jemi futur këtë çështjet për ndjekur politik. Është një detyrim i rëndësishëm moral kushtetus. Kemi dhënë skemën tonë, në gjitha ton, kalkulimet tona, e zarohet aplikimi uh -huh. i dëmë shpërblimit në një periud tre vjeqare, në bazë vitet të parë. Pra keni përgaritë dhe koston. Dhe kostën. Dhe ju delë që për tre vjet mund të e zaurohet. Për tre vjet e zaurohet. Jemi fudo pas ta një qështë shumë nësishme. Dhe kjo nuk është një qështë që thjesht artikulohet qështë e pronës. Por e njojë mirë të situatë, dhe njojmë mundësit për rekuperimin. Sa më shumë tjetë e mundur, sepse janë bërë dëme të pa logaritshme në qështjen e pronsis. është plotësisht e mundur që të rikthejt transparenca totale për qështjen e pronsis, si janë shpërndar pronat, ku ti janë dhënë, ma dje sot ke edhe në rëthina e tiranos, i jipen prona, si terenet të degraduara, në interes të pushtetarëve të mëdheja po të vegjër, me qmime qesharake, ndërkohë që pronarët legjitim vazhdojnë e nde të mbajnë tubat e letrës në dorë. Pra, njërës që me shumë respekt kanë djekur ligjin dhe nuk janë shpërblyrë, për atë që ka të kuar, pa tjetër që të meritojnë, që të trajtojnë në mënyrë shkendësore, e një program që ne e kemi, e kemi në programin tonë, mm -hmm. për mënyrën se si do të rekuperohet që është e promës. Një pikit tjetër interesante më bie në sy shkatrimi monopoleve në biznes. Zakonisht në perceptimin e qytetarve është ideja se ikën një parti politike dhe zëvëndsojnë klientët dhe vërtet, sajnë nga partia tjetër politike. është vërtet, e vërtet, qytetarët e kanë perceptimin të saktë. Ku ndryshoni ju në këtë pikë? pse ju do t'jeni ndryshe? Cepse në rrasë të do t'aplikohet regulli, filozofia e tregut, koreksia në bazamentin ligjor dhe në trajtimin e bizneseve njësoj, jo klientele pushtetit dhe që janë kundështar pushtetit sa katohen me gjoba, mm -hmm. por të trajtohen në mënyrë korekte dhe nuk është nevoja që ne të aplikojmë modele sui generis shqiptare. Ne kemi modele që funksionojnë qofë në Europë, qofë në rajonë, një afton të aplikosh ato modele dhe naturisht je korekt qoftë me ligjin, qoftë me njërën aplikimit. Pyetja e fundit vërtet, tani se nuk kam më ko, e kam të këfushata dhe të këfinansimet. Si po e financoni e frimënëre demokratike? E keni parë që kemi një sjelje shumë, shumë të e për modeste. Vetëm me kontribute të antarësisë sonë. Ne kishim dhe kemi përfajsusin tonë në parlamentu, dhe i parlament që drejtohet në atë mënyrë, shkoj dhe i në mënyrë që limsh frumë në e demokratike nga shpërblimi financiarë si parti parlamentare. Punojnë me dy standarte, dhe atë rrishë sot është koha për të thonë dhe njerë që pavarësisht janë munduar me gjdo kusht të demoralizojnë të ulin mundësit e përfajsimit, Ju siguroj që përderi sa ne kemi arritur t'i dhem parti son emrin fryma e redemokratike, nuk është gjë tjetër, vetëm është implantim i asaj fryme që egziston të rënd, pikër në emërtimin e këti subjekti politik. Dhe sa ko ka fryme, ju siguroj që gjërat e mdha, jo të domës do shmërisht, me shpenzime maramense. Ma dhe, jemi dhe në logikën e kohës, kur finansat Në përgjësi janë në kris, ma dhe të thoje ka një paradoks shumë të madhë, kur financët publike sot janë në kriz, kur qeveria shkon dhe merë bono thesari për të paguar paget e punojësve, kur gropa financiare dhe ato që nuk janë dhënë biznesit shkojnë në 100 milion euro, sot ti shikon, ndryshen nga shdoher tjetër, shpenzime të jashtë zakonshme e pa filuar fushatët. Dhe kam thënë dhe i qëndroj asaj shpreje, duke hedhur fishe këzjarë, sepse kanë fobinë, kanë frikën, se nuk do kënë mundësi që këto fishe këzjarë të hedhin në bazë datës 23. Data 23, unë jam i bindur, kjo do tjetë një datë reflektimi nga qytetarë shqiptarë, që të mos njëse nga këto fushata, të cilat nuk të regojnë gjithetë dhe të regojnë vetëm linjën si profesorit e këtëre partive, por duhet të futën në thelmin dhe thelbi i politikës është pamjeftushmeria e mundësive të jetes që kanë qëjetarës që i të Topi, a do të këtë rotacion në 23 që është shohë? Unë poja them edhe njëherë, pigrisht atë të, të që qëndronë në thelbin e filozofisë son politike. Rotacioni nëse kudo është i nevojshëm, në Shqipëri është bërë i domosdoshëm. I domosdoshëm i jo thjesht duke pasur parasysh një individ saktuar. Jo, nuk e semplifikoj qështjen në këtë pikë. është bërë i domosdoshëm rotacioni i ushtetit, i politikanëve, ka nevoj që të ketë rotacion për generatët, Ka të rije të reja që janë sot në një morë shumë të rëndësishme, njëse tre veçare që kanë lindur në momenti ku ndëshoj sistemi dhe kanë mbetur të paralizuar askush nuk i vlerëson. Ka vetëm parullet demagogike, ma dje ne kemi rastin ekzemplar në partin tonë, kemi një person i cili është i vetmi që kam baruar doktoraturën në një universitet për qështje strategike të NATO-s dhe ka ardhën Shqipëri dhe nuk ka gjithu punë. Dhe naturisht i është bashkë njitur, frimës e demokratike, pikër është përdojnë kontributin që gjërat duhet të ikin, duhet të levizin në këtë linjë. E kuptoj, pra është i do mësdoshëm, apo jeni dhe optimisë mund të ndodhë? Keni besim se ndodhë? Naturisht në, që do të ndodhë, do të ndodh, po pavarësisht nga kjo, sigurisht do të ndodh pavarësisht nga kjo. Ne shumë gjëra duhet të diskutojmë në sens parimor, se qëllimi i politikës nuk është për të bërë rolin e parashikuesit, por duhet të i trajtoj çështjet në një sens parimor. Unë nuk mendoj që ka një model tjetër në botën demokratike, ndërkombëtare, që dikush të kërkojë, të shkojë, në infinit me karrierën e ti. Duhet gjdo njëri të kuptoj që karriera ka një filim, ka një fund, dhe ka një gjenerim të potencialeve të reja që vinë për të përbaluar sfida të reja. Dhe unë besoj që Shqipëria ka ardhë në këtë moment. Dhe jam i bindur që rotacioni jo vetëm të ndohët, por unë, për para se të mendoj për rotacion personajës, gjëja më rënsishme në këtë vënd, është që të ketë një rotacion të mentalitetit. Mentalitetet të reja duhet të vinë, mentalitetet të vjetra duhet të arshivohen me kohën. Falemderit. Dhe unë dëshirojë të ju falenderojë. Duhet të përfundojmë. Duhet të përfundojmë, duhet përfundoj, të ju falenderojë dhe më vjenë mirë që keni lënë në sfond edhe këtu në tavullinë, ciklën frymër e demokratike, numërin 66, jemi si shortit në fund, por kjo nuk do thotë që nuk do arrim një rezultat, që na e mundson edhe thjeshtësia e votimit. Numëri 66 në fund për frimë e demokratikës. Falem derit, zëtë topi, falem për të gjitha përgjigjet që dha sot, me sigurit derit në fund të zire dhe do t'jemi sërish në përgjigjet. Edhe unë për falem derit nga zemë. Falem derit. Falem derit dhe u përvëmëndi e nduar të leshikues, e mirë.